Zyrtarët publik të korruptuar vazhdojnë të ushtrojnë detyrën e tyre në institucionet e Kosovës dhe shumë pak prej tyre të përfshirë në raste korruptive kanë marrë dënim nga sistemi drejtësisë. Kështu konstaton raporti për Kosovën i Departamentit Amerikan të Shtetit i publikuar mbrëm. Qeveria në ndonjë rast ka pezulluar, ka larguar zhkelësit nga detyra ose ka transferuar të akuzuarit, kurse sektori i drejtësisë në ndonjë rast ka ndërmarr hapa për t'i ndjekur penalisht dhe për t'i ndëshkuar ata zyrtar që kryen abuzime, shkelje dhe krime. Megjithatë, disa zyrtar të korruptuar vazhduan të zënë poste në sektorin publik. Gëzim Shala nga Instituti i Kosovës për Drejtësi, thotë se raporti Dashit ndërlidhet me dështimin e sistemit të drejtësisë për të ndjekur penalisht rastet e korrupsionit që ndërlidhen me zyrtarët publik. Dhe kjo ndërlidhet me një dështim të sistemit të drejtësisë për të trajtuar korrupsionin e profilit të lartë. Është një natyrshëm në një vlerësim i tillë kur e kemi parasysh faktin se në sistemin kosovar të drejtësisë ende nuk ka asnjë zyrtar të profilit të lartë i cili është dënuar me burgim efektiv për vepra penale të korrupsionit. Shala përmend disa raste, ku personalitetet publike të cilët kanë probleme me ligjin vazhdojnë të mbajnë poste zyrtare. Kryeministri i Republikës së Kosovës është i dënuar për veprimet e tij në kuvendin e Republikës së Kosovës. Deputetët e tjerë janë të cilët kanë probleme me ligjin për vepra të kësaj natyre. Mund të përmendim edhe rastin që shefja e grupit parlamentar të lëvizjes Vetëvendosje ka një akt akuz aktive që ka marrë një akt gjykim lirues në shkollë të parë, mirë po është ende aktive. Kryeministri Albin Kurti ka komentuar raportin, gjetjet e të cilit tha se do t'i trajtojë me seriozitet. Tash teksa shënojmë këtë javë dy vjetorin në qeverisje, pra gjysmën e mandatit e bëjmë më të mirën e mundshme, por edhe vërejtjet, kritikat të cilët na jepen, do t'i marrim me shumë seriozitet e do t'i trajtojmë me përpikrim. Ndërkaq në raport trajtohen edhe çështje si mungesa e hetimit dhe përgjegjësisë për dhunën me bazë gjinore, duke përfshirë dhunën në familje ose nga partneri intim, dhunën seksuale dhe format e tjera të dhunës, si dhe krime që përfshin dhunë ose kërcënim për dhunë që synojnë pakicat etnike ose komunitetet e tjera të marginalizuara.